Rikthehem sërish në studio për të vazhduar edhe pjesën e fundit të emisionit tonë e kësaj radhe. Për dallim nga herat tjera, e kemi një mysafire shumë të veçantë. Shumë e vogël është nxënëse e shkollës fillore, vetëm 12 vjeçare, mirë po ka arritur të triumfojë, të shpërblehet si më e mira në një projekt që ne kam pasur në lidhje me ekologjinë, për të cilën do të flasim më vonë. Me ne në studio është Leuzana Asani. Leuzana, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Leuzana, faleminderit që je pjesë e emisionit ton. Besoj që sot je zgjuar pak më ndryshe nga ditëve tjera, ndoshta jo për të shkuar në shkollë, por për të ardhur këtu edhe për të folur rreth projektit që ke fituar. Po, sigurisht. Po. Pak sqarime, Leuzana ka fituar projektin për Esen më të mirë, një projekt ekologjik nga ku kanë marrë pjesë nacionalitete të ndryshme të vendit tonë në kuadër qytetit Shkupit, është shpërblyer me vendin e parë si më e mira në këtë projekt dhe ne do të flasim më detajisht rreth këtyre gjanave në momentet në VM që vërtet do të kemi hapësirë për të folur dhe biseduar rreth asaj që e ka sjellur deri tek çmimi i pa Leuzanën. Leuzana, mundesh më na tregu pak a shumë se çka ka përmbajt, do të thotë esia ime. Esia ime ka përmbajt më shumë një mesazh drejt më të mëdhenjve të rriturve. Unë kam dashur të dërgoj një mesazh të rriturve sepse planeti jonë tokë është në rrugë të shkatrimit. Ai ka filluar të shkatrohet dhe askush nuk është duke e ruajtur ata. Ajo është sëmurë dhe duhet dikush ta shërojë. Prandaj unë kam dashur të dërgoj një mesazh dhe që të tregoj të gjithëve që të kanë kujdes dhe të ruajnë planetin më shumë. Si mendon, çysh është shkatruar planetin? Çfarë aspekte? Më së shumti drejt kur dojnë të pasurohen, më së shumti me naftë dhe me dhehe të ndryshme të vlefshme. Edhe në esenë time e kam përmendur ata se njerëzit atë shumë kanë qef të bëhen më të pasur, ato kanë filluar që ta shkatrojnë planetin, të mos mendojnë për çfarë janë duke, çfarë veprime që janë të bëjnë, po vetëm për veten e vetë mendojnë. Mendojnë pasurinë e tyre, para se të mendojnë pasurinë e gjithë globit, gjithë njerëzime. A dhe si e shumë Leuzanën, e shumë si një zandë vërtet e cila dhe ta shpëtoj planete. Faleminderit. Me të vërtet është mjaftë e vogël për atë që din ta perceptoj mirë, atë që dëshiron ta arri, ose atë që dëshiron ta shoh si fëmin këto momente. Dhe është shumë mirë dhe të që një fëmin moshës atil dhe të ketë ide të atila që flitet për tokën, për ambientin, për globin dhe për këto gjëra, sepse në të shumë të në rasteve, moshatarët e Leuzanës din të flasin për lodrat ndryshme. Dhe ti kërkojnë iPad-et e tyre, iPhone-et e tyre. Ti a kërkojnë gjërat të tila? Jo, jo. Ndo njëherë, po sa për tuarë këtu, mirë po? Jo, më shumë në televizion, se kështu në telefon dhe në tablet nuk në lejo që më të rinë. Isha programet e televizionit tonë? Po. Ke dëshirë? Po. Me ndje? Masë shumë të këtë 8 pa 8. Vërtet që po. Na bëjë qefi do të që vazhdojnë edhe në ndisht një emisionin tonë. Sigurisht që ne sielim programet femira, sielim moshatarë të ndryshëm, ku edhe në një tarë më do shta do të bishë për sëri për të biseduar me një qështje tjetër. Leuzana, na trego pak më shumë si e informuar rreth këti projekte dhe si ke kalu gjatë përgatitjeve, atë ka ndihmu dikush? Për këtë projekt më ka informu mësuesja ime e gjuhës maqedone, Elizabeta Stojanovska. Ajo më ka informu dhe më ka tregu mu dhe një shoqes time nga klasa se ne duhet të përgatisim një esej në lidhje me ekologjinë për qmimin e parë. Unë, zbashku me nënën time dhe me halën e mamit, bashk, mas shumë të unë po bashk më kanë ndihmuar edhe ato që ta përgatis projektin dhe ta dorëzoj të mësuesja e gjuhës maqedone. Qenë në gjuhën maqedone? Po, në gjuhën maqedone ka qenë. Kjo është edhe një arritur plus tjetër. Na trego pak se a lexon shumë me qenë se ke oratorim mjaftë mirë? Po, lexoj. Unë në gjithdo herë para se t'ja filloj viti artëshëm, ta është i jam klasa 6, do të dalë në
plesesht atë, në gjdo herë i ledzoj librat e asaj klasë që do të dalë më herët, sepse pasaj do të kemë kohë që të mësoj më shumë dhe të ledzoj romanat dhe librat e tjera. Vërtet është më janë të mirë, jë shumë e lëmë bëllëzëmër. Faleminderit. Përveç do të shkollimit dhe çmimit që e ke marrë çmimin e parë, ke pas konkurencë të madhe atë ditë sigurisht. Shumë. A ishe e vetëdijshme se do fitosh ti? Në fakt nuk e disha se kum prit se kam e fitu, sepse atje nuk flitej vetëm për fëmijët shqiptarë ose vetëm për maqedonasit. Flitej për gjithë etnitetet. Flitej për Rom, Macedonas, Shqiptar dhe shumë të tjera. Nuk më ka marrë mendje se kam do të fitoj. Kjo është më e mira ku në një bashkësi të tillë, etitetet të ndryshme, të fitoj një Shqiptare. Na ke bërë krenara dhe neve dhe të gjithë Shqiptarve të bërë. Faleminderit. Leozana, thej që lexon libra. A ke libra cilat preferon t'i ledosh t'i tema që t'interesojnë më shumë apo në përgjithsi? Po, kam qef. Kam qef t'i ledoj ato libra që janë më interesantë, që janë më të komplikuar, jo ato që janë të thjesht dhe kam vetëm për alla. Po t'i vetë t'i e interesante dhe libra t'i donë të tila. Faleminderit. Ti merresh edhe me sport, zemër? Po. Me sportin e notit? Po. Pse ke planifikuar do të të merresh pikërisht me këtë sport? Me not mirem sepse është sport shumë i mirë dhe gjdo të hanet të mërkure dhe të premte, shkoj në pishin dhe notoj zbashku me trenerin të tëkla. Kjo do të se tash e kemi veron, duhet të shkojnë në pushime, ti e gaqme për të notuar, je gaqme ndoshta ti mësosh edhe familjarët e tjerë, motrat, vëlezërit, prindërit, ose ku e gjithë. Me mu gjithashtu vjen dhe motra dhe vla. Vërtet të tre atjene? Sepse kemi një trener të përbashkët. O, sa mirë, kjo është më e mira që mund të bësh, do të t'i kesh të gjithë afër vetës edhe të arish sukseset në këtë aspekt. Pa. Leozana, e shumë e vogël, por a ke mendu se qka do në vazhdojsh për t'ardhme, qka do në profesionalisojsh në një dej? Nuk jam e sigurt. Mami thot se kam shumë talente, por unë nuk jam e sigurt se qfarë do të bërë. Kam qef të mire me astronomi dhe me fizik, ama nuk di qëfar do të ndodhë në të ardhme. Vërtet janë lënë që shumë pak preke nga të gjithë dhe e ke gjithë rrugën e duhur, rrugën më të mirë për të muarë me këto gjera. A me ndoj që këta e vajzës duhet të jam asë në atë nivellin e inteligentës. Vërtet që... Se do delë diqka me ndoj shumë e bukur. Shpresojmë që tjetë ashtu, Medina. Unë dua që tjetë kështu, sepse me të vërtet shihet dhe nga jo që ne po e bisedojmë si me një të rritur, bised e mirë, e këndshme, të orë të eshme të mëngjesit. Po sa shpesh luan me meqë? A ke shokë, shoqe, të cilat i pëlqenë më tepër? Kam shokë dhe shoqe tepër, shumë. A ke më shumë shokë a shoqe? Nuk dhe shoqënojë me dhe atë shumë, sepse po kam shoqe shumë të mirë, ama ato unë jetoj në... Të gjithë shumë këtë dhe shëset e mija jetoj në lagën e Hasan Begut, ndërsa unë jetoj në lagën tjetër në Ingjikov, ndaj unë nuk kam shumë shoqe dhe shok me të cilët më marrë në sot. Më shumë rinë në shtëpi, shikoj televizion, lexoj libra, mësoj, sepse nuk mundem prej Ingjikovës, dalë gjdo ditë shkoj të kata të luaj të mire me ta. Si do qështë është ajo që më shumë dhe më së mirë e bëndë, shikosh televizorët, lexosh librat, shikosh në shkollë, të thehesh, ti ndihmosh mamit edhe në shumë raste, pse jo? Po, sigurisht. Dhe në shkollë, je në shkollën fillore 25 maje, sigurisht e keni një ambient të mjapës të bukur në shkollë. Ta që si drejtori jënë e ka bo shumë ambientin e bukur për neve. Edhe që kohët në shkollë ma shumë, po? Shumë. E ke marë notat? Po. E ke marë gjitha? Po, 5. Kam kalu me gjithë 5, 5-0-0. Po, a me ndonë që duesh të inkuadrosh në projekte të tila edhe në të ardhmen? Po, du të kisha pas qef shumë të shkoj përsëri në projektin që e bën shkolla jon. Ajo është projekti ndërtojmë ura ose gradimi Mostovi. Unë në klasë 6 kam qenë atje prej muaj e shtator dheri në muaj e në maj. Ka qenë një avantur shumë e mirë, kam pasur shumë shok të etniteteve të ndryshme dhe
do të kisha dashur që të shkoj atje. Sigurisht njoftohesh me shokët, me shoqet të reja, ama ty të pëlqen shumë aventura, do të thotë shkosh në përvende të ndryshme, të lozesh. A është kjo vërtet? Se mua më duket ashtu. Po, kemi qenë në shumë vende interesante. Kemi qenë në Kokino, në Ujvara, gjithka. Sigurisht edhe je njoftuar, do të thotë me gjëra të reja, gjëra të interesante. Anja, ke afër vetes shok dhe shoqe të tilla që të përshtaten ty, merren me aktivitete siç merresh ti? Në fakt jo, sepse e tregova, jetoj në vend po. Më larg nga shoqet, por kam një shoqe, ajo që jeton gatë mu vetëm ma poshtë në një rrugës tjetër, është shumë shoqe e mirë dhe kur qëkojmë në shkollë bashkë, gjdo herë që shnohemi, sepse në të vërtet, të gjitha shoqet e mija janë të mirë dhe kanë karakter të mirë. Sigurisht, për ndryshe nuk do të ishin shoqet e tua. Po. Kjo është më e rëndësishme. E pse ke përzgjedhur pikërisht notën dhe jo ndoshta futbollin, ose ndoshta e shaq atë si sikur një lojë meshkujve dhe nuk donte të inkuadrohesh me të? Jo, as pak. Ajaim, Gjagjaj, ai deri vonë ka luajë të futboll. Dhe unë kur e shifsha duke luajë të futboll atë, unë di të luaj futboll, ama nuk e luaj, kam qef të mirëm më tepër me notën. Sepse më pëlqen mënyra se si ndjenja, se cila ma je note. A që sa ku merresh me note? Ka gati 5 vjetë. Wow, do të të nuk folet për një periudhë shumë të shkurt, për një periudhë mjaftë të gjatë, 5 vjeqare. Ta që ke mësu edhe ato pjesë ku duhet të shpëtosh njerëzit të besoj në unë? Jo edhe ato se... Jo, i di ato, mi ka stjegu treneri, ama nuk i kum... Nuk i përsëris shumë shpet, më shumë i përsëris teknikat edhe mënyrat, se si në tohet. Ndo njëherë treneri më jep edhe ti bashkoj 2-3 teknika së bashko dhe të kryoj një teknik krejtësisht të rejtë. Po, të lidhëm e edhe pak të projekti ekologjik, të keseja kërësisht. Pse pikërisht zgjedhë që të flasësh për nafta dhe për pasurin e njerëzve që ndoshta shkaktojnë dëmet mëdha në tokë? Dhe nuk përzgjedhe sepse vazhdimisht do të rrit ose të vegjrit kryesisht, meren me mbeturinat, ndoshta edhe me... Po, unë vetëm ato nuk i kam shkruajtur në esej. Kam përmendur edhe mbeturinat, ujin, të cilin pa e dhimit, vetëm nuk e kursin as pak, rrymën, dhe shumë gjërat të tjera kam përmendur, nuk janë vetëm ato të cilat i kam përmendur. I ka përfshirë gjitha, do në thotë. Të gjitha i kam përfshirë. Po si dhe qofte ka një, ndoshta një nivel më të lartë të menduarit se sa të tjera. Të më besoj nuk bua që të të nashkaloj askënd nga mishë shokte, nga pjesëmarrëset në projekt, por jo rastësisht i zgjedhur edhe e para. Si do qoftë, jemi në fund e emisionit, unë falenderoj zemër që ishe pjesë e emisionit tonë, unë besoj që do të kemi përsëri në studio, kur ti do të kesh dhe të arriturat e tua, vazhdo me këtë ritëm që ke nisur tashmë, sepse janë vetëm fillimet e juaja, dhe dije ose dëshiron dërtoat vizionin tënë ku dëshiron të arrish në të ardhmen, sepse vetëm duke e ndjekur ëndrën ide, mund që të realizosh gjërat. Njeme dhe të nga kesh gjithë mund si për kraja jote. Po, faleminderit. Ishte knaci e jona. E pra, mi shtë doshur, mbaroj edhe emisioni për ditën e sotme dhe për javën që pëllon pas. Sigurisht që ne do të takohemi gjatë javës ashme, ditën e hënë. Unë ju dëshiroj një vikend të mbarë dhe besoj që do të kaloni e do të pushoni shumë. Uroj që të keni kalu bukur së bashku gjatë gjithë sa jave dhe uroj që do të takohemi sërish javën tjetër. Dërja të herë, miru takofshim.